Teknikat dhe përfitimet e rrjetëzimit, hulumtim në zyrë, sondazhe, ngritje kapacitetesh, aksione advokimi, ndarja e njohurive. Teknikat e rrjetëzimit, hulumtim në zyrë, ekspertët identifikojnë karakteristikat që secila OSHC duhet të ketë për t'u bashkuar platformës e ngonë. Identifikojnë objektivat e kësaj platforme për të adresuar më pas barierat që pengojnë bashkëpunimin e OSHC-ve në nivel vendor dhe kombëtar. Sondazhe, për secilën OSHC krijohet një profil në platformë. Realizohen trajnime rajonale dhe asistohen teknikisht OSHC-t. Promovohen në media sociale duke treguar iniciativat aktuale. Ngritje kapacitetesh. Përgatitet një manual që tregon si përdoret platformë, si realizohet bashkëpunimi mes tyre. Intervista me OSHC-t në terren duke analizuar platformën e tyre, arritjen e rezultateve konkrete dhe bashkëpunimin me OSHC-t e tjera. Aksione advokimi. Me ndihmën e ekspertëve të OSHC-ve, do të mbështeten këto OSHC në aksionet e tyre të advokimit, me aspekte teorike dhe teknike. Qytetarët e angazhuar me këto aksione do të përkrahen me direktiva të vlefshme. Ndarja e njohurive. Në çdo rrjet social të partnerëve, nëpërmjet kontakteve, trajnimeve me OSHC-t dhe nëpërmjet platformës, do publikohen aktivitetet e këtyre OSHC-ve. Manuali i advokimit i bashkëngjitet platformës Engona. Rrjeti për qeverisjen mjedisore. Vizioni i gjelbër. Qendra Sebastian, Qendra Edmi, New Impact Association, Qendra Shqiptare për Qeverisje Mjedisore, ACEG, Qendra Konsumatori Shqiptar, Shoqata Mirësi dhe Bashkëpunim me Evropën, Shoqata e Bashkuar Agromjedisore, AgriEN. Rrjeti për mbrojtjen ndaj ndotjes së mjedisit. Pseda Iliria, Shoqata Delfini, Shoqata Alpin, Qendra Edmi, Shoqata Mjedis Ujra Pyje Përmet, Shoqata Mjedisore Sira, SME Albania, North Green Association, Qendra Grupimi Ekolovizia and Integrated Religious Albania, Shoqata Multicultural and Integrated Religious Albania, Vjosa Explorer, SEB, Rrjeti për mbrojtjen e biodiversitetit dhe faunës, Shoqata Lura Forest, Vjosa Explorer, SEB, Shoqata Miqësia, Shoqata Kinologjike Molosi i Lirë, Eco Albania, Well Point, Kujdes për të gjithë, Shoqata Egnatia. Rrjeti për advokimin dhe hulumtimin mjedisor. Flag PINE, AOS, Social Inclusion for Development, Eco Partners for Sustainable Development, Federata e përdoruesve të pyjeve dhe kullotave të qarkut korç, Shoqata Shqipëria Vlorë, Fondacioni Feeding Albania.